Jam plotësisht dakord, në vetëm në qoftë se ka shërbyer për një gjë, gjitha kjo ka shërbyer që mbasi i sharruam gjithë topat edhe avionët, duhet fillojmë të marrim ca topa dhe avion në mënyrë që mos i hapet oreksi serbis të nxjerrë ushtrinë. Kemi dronë të Erdoganit. Shiko, Erdoganin ti gjykoje si duash. Jo, po Erdogani është një aliat jo strategjik. Nuk të kërkon as territore, nuk të kërkon as, kështu që le Erdoganin, hajde bëjmë politik pra. Po, pra, hajde bëjmë politik tamam, edhe ai Erdogani ty të furnizon gjithmonë me ushtrisë, se do dinin me brek, po mos kishin veshmbathjen, edhe autobusët, s'do kishin autobus lëviznin. Kështu që edhe Erdogani, hajde ta bëjmë pjesë të politikës tonë, ta bëjmë më të interesuar për Tiranën se sa për Beogradin. Hajde ta kuptojmë që shtetet nuk kanë dashuri, po kanë interesa. Tash të bënim pak debat. Po. Me që kemi 2 orë që po japin drejt njëri tjetrit. Okay, po pikërisht sot për herë të parë i dha të drejt njëri tjetrit.